përshëndetje të gjithëve. Ky është podcasti Koha e librave, një podcast i ri i cili organizohet nga Shtëpia Botuese DITURIA. Unë jam Luela Meftare, gazetare e kulturës dhe ky është një episod ku do të flasim për historinë e një prej botimeve më interesante, po themi, të Shtëpisë Botuese DITURIA. Jemi në vitin 2023 dhe rafti i bibliotekës pasurohet nga libri i autorit Trafik Sham me titull Babai nuk ka frikë më nga të huajt. Është botuar në shqip edhe për lexuesin e vogël shqiptar. Babai nuk ka frikë nga të huajt. I shkruar nga Rafik Shambi, ilustruar nga Oleg Konekce dhe përkthyer në shqip nga Greisa Ymeri, tregon historinë e Rebekës, një vajze të vogël e cila është me fat, babai i saj është një magjistar dhe i magjepstuajse të gjithë fëmijët. Në fakt është edhe një njeri i cili ka frikë nga të huajt. Ai nuk e thot, Rebeka e ka kuptuar këtë gjë dhe më që do shumë dhe trishtohet nga kjo sëmundje imagjinare, siç e quan vet personazhi. Dhe përpiqet ta shërojë nga kjo sëmundje imagjinare, por asnjë lloj mjekimi nuk i bën efekt, deri kur vjen një nga ato ditët kur ndodhin rastësi të çuditshme. Se si arrin Rebeka, kjo vajzë e zgjuar që ta bëj babain të dojë edhe tjetrin, pra individin që mund të jetë ndryshe nga ne, kjo ja vlen që ta zbuloni përmes librit. Grafikisht, Shtëpia Botuese DITURIA ka ruajtur të njëjtin standard botimi edhe për lexuesin shqiptar, sepse libra të tillë meritojnë të vinë në shqip me të njëjtën cilësi, siç e kanë ndërduar edhe një fëmijë në Gjermani, Itali, Europë apo kudo në botë. Faqe plot shkëlqim, ilustrime origjinale që shpeshherë karakterizohen nga ironia vizuale dhe simbole që shkojnë deri në sinkron me ngjarjet që zhvillohen në vepër, po ai edhe një libër me kopertinë të fortë dhe vjen si origjinali edhe për lexuesin e vogël shqiptar. Dua që të flasim pak tani edhe për autorin e kësaj vepre, sepse është shumë domethënës edhe jeta e tij në krahasim me veprën që ka shkruar. Autori i kësaj vepre është Rafik Shami, në fakt është një huaj, një sirian i cili jeton në Gjermani dhe më shumë se gjithkusht tjetër ai e ndjen faktin se si është të ndihesh një i huaj në një vend tjetër. Dhe ky mesazh nuk është thjesht kundër racizmit apo ksenofobisë në këtë libër, është edhe një pjesë e shqetësimit të një emigranti, një të huaj në një shoqëri tjetër. Besohet që kjo është një nga dramat që në mos vetë autori bashkë adetar të tij në botë hasin teksa përpiqen të ndërtojnë një jetë re, një shoqëri, në një shoqëri apo në një vend tjetër nga ai origjinës apo i lindjes. Autori është gjithë një përballë një shoqërie, pra shtjetëri në një shoqëri, por vetë Rafik Shami mendoj të jetë një pseudonim i autorit, një emër që ai e mban prej viteve 70, kur edhe ka emigruar në Gjermani. Rafik Shami ka lindur në vitin 1946 në Siri dhe është shkolluar si fëmija i një familjeje bukpjekësisht në Libi dhe në Damask. Nëse duket shumë e çuditshme, ai është i njohur si shkrimtar sot. Rafik Shami studimet e tij ka kryer në degën e kimisë dhe në ato të matematikës. Në vitin 1970, ai e braktis Sirin dhe migron drejt Gjermanisë, ku vazhdon studimet deri në vitin 1979, vite të cilat ka punuar edhe punë të rënda për të siguruar jetesën. Rafik Shami kishte nisur të shkruante në gjuhën arabe. Në mesin e viteve 60 dhe njëhet si bashkëthemeluesi apo redaktori bashkëthemeluesi dhe redaktori i gazetës Alma Talak në Damask në vitet 1964 dhe deri në vitin 1970 kur do të shkonte pastaj në Gjermani. Por deri në ato vite ai njehej vetëm si një shkrimtar apo redaktor jo me kohë të plotë, u dedikua plotësisht letërsisë, të shkruarit dhe librit pas vitit 1982 dhe nuk e braktisi më asnjëherë këtë pasion. U martua me një grua gjermane, ka dy nën shtetësi, atë të vendit ku ka lindur dhe atë të vendit ku jeton, që prej 1970 sot në vitet 70 në Gjermani. Librat e Rafik Shamit janë përkthyer në 29 gjuhë të ndryshme të botës. Dhe nuk mungon mes tyre edhe shqipja. Në shqipe ka sjell Greisa Ymeri, që një lloj si pet autori, ndan thuajse të njëjtën historie. Te ajo është shqiptare, pra gjuha e nënës është shqipja, por jeton dhe punon çdo ditë me gjermanishtën. Për të bërë këtë lidhje mes dy kulturave, kontributi përkthyesve është gjithmonë shumë i vëyer dhe në këtë rast unë ndiem me fat të them që kam pasur fatin të takoj Greisën kur përktheu këtë vepër edhe kur mbërriti në Shqipëri për të diskutuar mbi këtë vepër edhe se si mund ta ketë pritur lexuesi shqiptar, e kryesisht lexuesi vogël shqiptar. Një pjesë të kësaj bisede do doja t'ua përcjellja edhe në këtë podcast për të kuptuar pak më shumë mbi rëndësinë, mbi mesazhet dhe misionin e atyre që kanë punuar për ta sjellë këtë libër edhe në gjuhën shqipe. Ky rrugtim si artistik përmes librit vjen edhe si rrugtim jote personal në Shqipërinë tënde të dashur. Po. Në këtë udhtim ke pasur mundësi që takosh një fëmijë që e ka lexuar në shqip librin edhe cili ka qenë impresionet e para që ti ke marrë nga një lexues shqiptar, po themi.
Po, në fakt... E di që është kohë e shkurtër se sa për ka dalë, do më tënë ka pak muaj në tre, po, a ke mundur të akosh një leduës të vogër? Po, sepse bëm një aktivitet në Përgatiti, në bibliotekën e Përgatitit, edhe aty ishën bledhë disa fëmijë që e këshim leduar më përpara librin, edhe ishte shumë interesante se në fakt lindë një diskutim në bas të këti libri, që fëmijët, do më thënë, e panë një loj paralelizmi, si do mos me të afërmit ose prindit e tyre që mund të jetonin jashtë, edhe se si ato kam përjetuar një loj ksenofobie nga njerëzit e tjerë. Edhe mendoj që kjo është mënyra për të mos pasur para gjykime vetë, që ti ta vësh vetën në vendin e tjetrit, që si do ndihesh a unë po t'isha ai. Po, do të them që ishtë fëmijët e pritën shumë mirë, i pëlqyen ilustrimet, e kuptuan mesazhin, fëmijët janë shumë më zgjuar se ndonjëherë mendojnë të rriturin, i kapin gjërat shumë shpejt. Një histori për të lexuar në shtëpi, në shkollë me gjyshrit për të gjithë, shumë e përshtatshme për një mijë aktivitete mes të qeshurave dhe reflektimeve të përbashkëta shumë të rëndësishme. Ky është një nga vlerësimet e lexuesve që gjeta mes kërkimeve që bëra në rrjetet sociale. Pa diskutimi bashkohem edhe unë këtij mendimi. Pse? Do se në libër shkruhet qartësisht se babai im nuk ka më frikë nga të huajt. Është një libër për fëmijët 6 vjeç, pra për të gjithë ata që kanë filluar të njohin shkronjat dhe të lexojnë vetë. Në përvojën time ky libër përfitet edhe nga fëmijët që ende nuk dinë të lexojnë. Unë vetja kam lexuar mbesës time 5 vjeçare, të cilës i kam treguar në fund se ky libër na tregon që të gjithë kemi një lloj të drejta, pavarësisht mendimeve të ndryshme që mund kemi, jetës së ndryshme që mund bëjmë, dukjes, veshjes, lëkurës, flokëve, ngjyrës së syve, pa diskutim apo shenjës së horoskopit. Mesazhi përfitet shpejt edhe nga fëmijët e kësaj moshe që e duan librin ndonse nuk dinë ta lexojnë vetë, por ilustrimet e ndihmojnë fëmijën që të bëjë lidhjen midis rrëfimit që një i rritur bën gjatë leximit edhe vetë imazheve të librit. Kështu që fëmia përmes këtij libri mëson se tjetri me cilin na përball jeta, qoftë edhe në një ulse pranë në autobus, në një koncert, në një shesh apo në një stadium, ja, gjatë një ndeshje futbolli, pra ky tjetri i huaj ka të njëjtat të drejta të jetë i respektuar, një lloj si edhe juve. Sepse nëse ai është një i huaj për ju, edhe ju jeni një i huaj për të. Dashamirësia dhe jo paraqykimet do ta bëjnë jetën më të bukur dhe më të qetë. Pikërisht për këtë flet libri Rafik Shamet, babai im nuk ka frikë nga të huaj. Për këtë temë të racizmit, të ksenofobisë, po edhe të këndvështrimit ndryshe, mund të flasim gjatë, por unë mendoj se Rafik Shami ole konekse me ilustrimet e veta dhe Greisa Ymeri, që kanë sjellë kaq bukur në Shqipë për mes një libri, që unë juftoj të lexoni, mendoj se ko nuk mjafton asnjëherë për tilla plak që shoqëria i rikthen her pas here. Por kjo është koha e librave, një podcast i realizuar nga Shtëpia Botuese Dituria, në kuadrin e projektit të diturisë shtetur nga programi i Europës Krijuese, Ndryshimi i perceptimeve përmes letërsisë. Do t'ju lë takim për një tjetër diskutim të rëndësishëm që ka lidhje me një tjetër vepër. Megjithatë, deri atëherë shihemi.